Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Edhe më herët kemi fol edhe kemi tregu se argumentet edhe tekstet prej Kuranit edhe Sunetit janë të shumta, cilat na tregojnë edhe na sqarojnë se është ndaluar që lutjet edhe duat tona t'ja drejtojmë dhe t'ja kushtojmë dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Dhe kushdo që vepron kët, atëherë ka bërë shirk, i cili e nxjerr prej fesë. Pra ka bërë shirk që e largon prej fesë tina dhe prej besimit tina. Për arsye se duaja do t'i drejtohet vetëm atij që në dorën e tij e ka dhënien apo mosdhënien, privimin. Do t'i drejtohet atij që ka mundësi me ngrit dikon apo me ul. Duat dhe lutje do t'i drejtohen vetëm atij i cili e shton rrezikun edhe mjetet e jetesës apo i shtrëngon edhe i ngushton ato. E këto i takojnë Allahut subhanahu wa taala. Edhe Allahu nuk ka ortak në këto çështje apo në këto vepra. Prandaj Allahu subhanahu wa taala në surën Naml në ajetin 62 thotë: "Amma yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafa al-ard." Ta ka më të mirë se ai i cili i përgjigjet nevojtarit kputur. Kur ai e lut ato, por e lut Allah subhanahu wa taala. Edhe ja largon juve të këqijat. Pra ja largon fatkeqësitë, këqijat që kanë godit. Me njerë mas këtyre, fjalëve Allah thot, e ilahun me Allah, e ka të adhuruar tjetër krahas Allahut. Pra për të tregu se lutja do t'i drejtohet vetëm Allahut subhanahu wa taala, edhe nëse ja drejton dikujt tjetër veç Allahut subhanahu wa taala, atëherë ti realisht e ka adhuruar ato zbashku ose krahas Allahut subhanahu wa taala. Prandaj thot qalil ma tadhakkarun, sa pak kujtoheni ju. Në surën Fatir në ajetin 2 Allah thot ma yaftahillahu lin-nas min rahmetin fala mumsika laha. Kur Allah dëshiron m'ia hap edhe m'ia dhon një mëshirë, një mirësi tina dikujt prej njerëzve, atëherë s'ka kush që e pengon këto, edhe që e ndalon. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Ati që Allah subhanahu wa taala e ndalon, ata nuk ka mundësi dikush m'ia dhon atë mirësi ose atë dhunti. Po ashtu Allah subhanahu wa taala në surën Yunus thot: "Wa la tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk." Mos e lut krahas Allah subhanahu wa taala atë që as nuk të sjell dobi, as dëm, pra as nuk t'i largon dëmet. Fa in fa'alta fa innaka min adh-dhalimin. Nëse ti vepron këto, atëherë dije se jepi atyre që bojnë padrejtësi të mëdha. Pra padrejtësi të mëdha për qëllim është shirku. Kjo është padrejtësia më e madhe. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Po të dije se nëse Allah subhanahu wa taala të godet me ndonjë dëm, me ndonjë fatkeqësi, atëherë askush nuk ka mundësi me ta larguar. Po këtë çështje janë në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Nëse Allah dëshiron me ta dhënë të mirë, në dhunti, atëherë askush nuk ka mundësi me kthim brapsht, edhe me kundërshtu, edhe me refuzu këtë mirë të Allahut subhanahu wa taala. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Allah thotë të mirë ato dhunti e jep kujt don prej robërve të tij, wa huwa al-ghafurur rahim. Edhe ai është falës i madh dhe mëshirëploti. Prandaj çysh ka mundësi për një njeri i cili ka mendjen e shëndosh, pra i ka mend në kokën e tij, me lut dikon tjetër, kurse Allah subhanahu wa taala është ai që e ka kriju. Çysh ka mundësi që ai me lut dikon tjetër përveç Allah subhanahu wa taala, kurse Allah është ai i cili e furnizon e jep rrezik. Dhe si ka mundësi që njeriu më ju drejtu dikujt tjetër, ndërsa Allah subhanahu wa taala është ai i cili vazhdimisht i jep edhe i dhuron pi të mirave edhe mirësive të tij. Allah subhanahu wa taala surën Isra thot: "Qul id'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri 'ankum wala tahwila." Thuaj atyre, lutni ata të cilët po pretendoni se janë të adhuruar krahas Allahut subhanahu wa taala. Pra që meritojnë adhurimin, e meritojnë lutjen e kështu me radhë. Thotë ata nuk kanë dorë, nuk kanë pushtet që m'ja u largu juve të këqijat dëmin, madje as m'ja u zhvendos në një vend tjetër. Jo vetëm që nuk kanë mundësi m'ja u largu, mirë po as me zhvendos me një pjesë tjetër nuk kanë mundësi. Pra nëse ki smundje për shembull
në kokë, nuk kanë mundësi me ta zhvendosën dorë. E mos flasën pra çfarë Allah që s'kan mundësi me largu fare. Pas me largu me zhvendos për një vend tjetër nuk është në kompetencat e tyre. Po ashtu Allah subhanahu wa taala në surën Saba thot: "Kul ud'u alladhina za'amtum min dunillah." Thuaj atyre le të lutni ata cilët po pretendoni që janë të adhuruar krahas Allahut. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Ata nuk kanë pushtet në qiell dhe në tokë as sa grimca më e vogël. S'kan pushtet, nuk zotrojnë asgjë në qiell dhe në tokë, as sa grimca më e vogël. Prandaj dikush i cili nuk zotron diçka, a qoftë do thon pjesa ose grimca më e vogël, çysh ka mundësi që njeriu me kërku pi ti diçka. Prandaj thotë wa ma lahum fihi ma min shirk. Të ata nuk janë hisedar me Allah subhanahu wa taala në qiellin ton këtë univers. Po për që nuk zotrojnë, as nuk e ndajnë pushtetin me Allah subhanahu wa taala. Nuk ju takon aty në ortakria. Kalon te e tretë. Këtë Allah subhanahu wa taala për mëstyrën e fjalës don më shkëput gjitha lidhjet që njerëzit i kanë lidhur për krijesave dhe e për ligjin ose mundohen me justifiku lutjen ose adhurimin që ja bojnë atyre. Po e para ata nuk zotrojnë, nuk kanë pushtet as grimca. E dyta, pushteti Allah subhanahu wa taala pushtetin edhe zotrimin e tij nuk e ka ndarë me asnjërin prej tyre. E treta wa ma lahu minhum min dhahir. Allah asnjërin prej tyre nuk e ka marrë si ndihmtar. Nuk ka nevojë Allah subhanahu wa taala për ndonjërin prej tyre me ndihmë. Këto punë të universit Allah subhanahu wa taala i drejton vetë, edhe nuk ndjen kur fal lutje. S'ka nevojë për ndihmtar. Ka mbetë edhe katërta e fundit. Që ata pretendojnë që ka krijesa që mundën me ndërmjetësu te Allah subhanahu wa taala. Pasi ju takon këto tre të para, mirë po kanë drejtën që me ndërmjetësu te Allah subhanahu wa taala. Allah thotë wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adhina lahu. Edhe nuk bën dobi shefatin ndërmjetësimit te Allah subhanahu wa taala, përveç atij që fillimisht Allah subhanahu wa taala ja lejon ose e urdhnon që me ndërmjetësu. Pastaj vazhdojnë ajete të tjera. Në surën Fatir Allah gjithashtu thot: "Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir." Ata që po i losni apo adhuroni vend të Allah subhanahu wa taala, ata nuk zotrojnë qoftë asaj cipa e bërthamës të hurmës. Do thotë se zëli prej nesh ka hongër hurmë e sheshë bërthamë asaj ka një lloj cipe që e rrethon. Asaj nuk është në pushtetin e në zotrimin e tyre. Pa një gjë që zakonisht njerëzit e hudhin, për shkak se është e pavlerë. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, thotë nëse ju i lutni ata nuk i dëgjojnë lutjet e juve. Pra, ka ti lutni, ata si dëgjojnë lutjet e juve. Wa law sami'u mastajabu lakum, edhe nëse do të ishte në mundësinë e tyre, mi dëgjoj lutjet e juve, ata s'kan mundësi mi ju përgjigj. Po nuk është në dorën e tyre mi ju përgjigj lutjeve të juve, mi ju përmbush dëshirat edhe kërkesat e juve. Kjo është në dorën e Allah subhanahu wa taala. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Madje thot Allah subhanahu wa taala ditën e kiametit ata do ta mohojnë këtë shirk që ja keni bë, pra që ja keni adhuruar krahas Allahut subhanahu wa taala. Se pranojnë to i mohojnë, largohen për juve. Wa la yunabbi'uka mithlu khabir. I thot Allah subhanahu wa taala pejgamberit as kush tjetër nuk njofton ty ashtu siç njofton i mirë informuari pra Allahu subhanahu wa taala. Dhe ajetet janë të shumta që flasën në këtë temë. Mirë po, me gjithë faktin që kjo çështje është shumë e qartë. Po Allah subhanahu wa taala ka sjell argumente, prova, dëshmi qarta që na tregojnë për këtë çështje. Prap ka prej njerëzve që kanë arrit me ambulu këtë qartësi, edhe këtë dritë të argumenteve disa disa njerëzve tjerë. Pra ja kanë disa thirrëse të kotës, do të thonë thirrsa që devijimit, që janë prisa në kotën e devijim, kanë arritur me u përzit çështjet njerëzve. Ja u trubullu. Kanë arritur me u rrotullu të vërtetat e realitetit, edhe me u zbukuru aty në të kotën. E kjo është ajo që më shumë ju ka friksuar pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për umetin e tij. Për prisat devijues që i devijojnë tjerët. Imam Ahmedi, Allahu mëshiroft, edhe Abu Davudi, edhe tjerët kanë transmetuar hadithin që është me zinxhir të saktë,
prej Thaubanit radiallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Wa inna ma akhafu ala ummati al-a'immat al-mudillin." Ajo që më shumë të i friksohem ummetit tim, për ummetin tim është janë udhëheqësat, prisat devijues që i humbin njerëz. Kësaj që ju ka friksu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vërtet ka ndodhur në këtë ummet. Ka se kanë arrit këta prisa dhe këta udhëheqësa të kotës, edhe thirrsa të dalaletit, kanë arrit mi mposht njerëz në farë mënyrë, do thot me kanë udhëheqësa tyre, prisa tyre, edhe ja kanë zbukuru. Për shembull, ja kanë zbukuru atyre që është e lejuar apo e lehtëshme, madje e preferuar që ne mi lut gurt të ndryshme, pemë të ndryshme, apo mu lidh për të vdekur edhe për varreza, edhe më ofru aty në lloje ndryshme të qurbanave dhe të zotimeve, e kështu me radhë. Një prej dietarëve të hershëm, Allahu mëshiroft, i cili është Ibn Aqili, flet rreth kësaj. Thotë: "Sabiat qulubu ahli al-ilhad لانتشار كلمة الحق وثبوت شرائع وبين الخلق والامتثال لأوامرها." Thot zemrat e mohuzve janë mbush me urrëtie, me mllaf dhe marrëmiqësi, kur e kanë pa që po përhapet fjala vërtet, pra Islami. Edhe ligjet e Allahut subhanahu wa taala po vendosen mesin e njerëzve. Pra njerëz po i zbatojnë urdhat me të cilat i ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Pastaj thot: "Thumma ma'a dhalika la yarawna li maqalatihim nabahatan wala atharan." Edhe kanë pa që njerëz nuk pi u kushtojnë rëndësi edhe s'pi marrin për bazë fjalët e tyre. Po s'po kanë rezultat, po fjala është për pasues të kotës, të mohust. Po ju besimtarët kanë pa që njerëz nuk pi u marrin fjalë, fjalët e tyre s'po kanë kur hër vlerë tek njerëz, s'po kanë kur far ndikimi. Belil gjawamiu të dedefeku zihamen. Madje kanë pa që xhamit po kanë numër të madh namazlive. Wal adhanatu tamlu asma'uhum bit ta'dhim li sha'ni an-nabi wal iqrar bima ja'a bihi. Edhe binarët vazhdimisht thot e thirrën azanin që i mbushën ose i trokitën e vesh të njerëzve, ku thot respektohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra përmanet emritina, edhe vërtetohet apo miratohet ajo me cilën ka ardhur pejgamberi, pra feja e Allahut. Wa infaqil amwali wal anfusi wal fil hajj. Edhe njerëz kanë shpenzojnë pasuri të shumta. Edhe do thot japin mund të madh që me kry haxhin. Po shkojnë me kilometra larg. Edhe thot me rukubil akhtari wa mu'anatil asfari, edhe kanë përballën e ballafaqohen me rreziqe dhe lodhet shumta gjatë udhëtimit. Wa mufaraqatil ahli wal aulad, edhe ndan, po i lajn familjet, fëmijët e kështu me radhë. Pra pasus mohust kur i kanë pa këto gjëra të muslimanët edhe qysh u forcu feja islame dhe u përhap feja islame në mesin e njerëzve, thot zemrat e tyre janë mbush me armiqësi, me urrëti dhe me mllaf. Mirë po dhëtë ata kanë punu pasaj gradualisht, po që në sheft me shkatru këtë fe. Thot fejale, ba'dhum janë desu fi ehli nakl. E disa prej tyre thot kanë fillu, edhe kanë po që mënyra më e lehtë është që në mënyrë të fshehtë me shtinë mesin e muslimanëve me mendime ose besime të kota. Fa yad'u al-mafasid 'ala al-asanid. Sa para që kanë vepru është që kanë sjell pra hadithe dobta. Pa hadithe që nuk kanë zinxhir të saktë, po kanë shpif për fenë e Allahut subhanahu wa taala, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Wa yad'u siyara wal akhbar. Edhe kanë trillu, do thonë ngjarje, lajme kështu më radh. Wa ba'duhum yarwi ma yuqaribu al-mu'jizati min dhikri khawas fi ahjar. Pastaj kanë galuar në fazën tjetër, thotë disa prej tyre kanë filluar mi transmetu disa gjëra që kur të krahasohen me mu'jizatet ose mrekullitë e pejgamberit janë ngjashme. Mirë po nga thonë që këto gjëra ju kanë ndodhur disa një gurë, saktun për shembull në vend. Po është një gurë në filon vendin që nëse ti i lutesh ose adhuron ose kështu më radh, të ndodhin mrekulli e kështu më radh. Po kanë filluar me shpërndak si lajme në mesin e muslimanëve. Wa khawarik al-'adati fi ba'd al-bilad. Edhe kanë thonë që për shembull disa vende të caktuara ndodhin disa gjëra të jashtëzakonshme. Wa ikhbarin anil ghuyubi an kathirin min al-kahanati wal munajjimin. Edhe kanë thonë që shumë prej fallxhorëve ose prej
astrologëve arrin me ditë msheftën, arrin me ditë gajbin që ka me ndodhë të ardhmen. Wa yubalighu fi taqriri dhalik, thot edhe kanë shpërnda kësi informata ose kësi ngjarje, kësi historia më të madhe në mesin e muslimanëve. Fa qalu ta'alu nukthiru al-jawalan fi al-bilad wal-ashkhas wan-nujum wal-khawas. A ka thonë e ani që të shtojmë sa më shumë kësi tregime të trilluara, kësi ngjarje të trilluara, që kanë të bëjnë me vendet e caktuara, po që janë vende të shenjta, sipas tyre mund është njëra aty me arrit me, do thot me përjetu mrekulli ndryshme, apo persona të caktuar, apo yje të caktuar e kështu me radhë. Thot fa la yakhlu ma al-kathrati min musadafati al-ittifaq li wahidatin min hadhihi fa yusaddaqu biha al-kull. Edhe thot qëllimi i tyre ka thonë që nëse vazhdimisht ne shpërhapim kësi historinë edhe kësi ngjarje, atër patjetër ndonjëra prej tyre ka më përputh me të vërtetën, me realitetin. E njerëzit kur shohin që ajo po ndodh vërtet çu kanë thonë, atëherë thotë i besojnë edhe pjesës tjetër. Po e shohim këto se si kanë arrit ata me kurtha dhe mashtrime të fshehta, me depërtu në mesin e muslimanëve edhe mi pengu ata prej shpalljes të Allahut subhanahu wa taala. Shtoja këto do thotë edhe ignorancën, bozdijen që i kanë pas musliman, për shkak se shumica pra janë pi masave do thotë njerëzve të rëndomt nuk kanë dije, edhe do thotë i kanë ndaluar ose i kanë pengu për të vërtetës edhe për udhëzimit me cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra ju mbosh shkak që ose qëllimi i tyre ka qenë që këta muslimanë mi dërgu drejt llojeve ose forma ndryshme dëmbimeve dhe të kotës. Prandaj kanë filluar njerëz të mulidh ose zemrat e tyre më lidh për varre, ose me fillu për vdekur për shembull, ose me fillu me bë tabarruk, pra me kërku bereqet për gurë, për pemë të ndryshme, me therr kurban për ato kupollat ose ndërtesa që ndërtohen mbi varre, e kështu me radhë pilloja ndryshme të devijimeve dhe të humbjeve të cilat, do thonë nëse njeriu vepron atëherë ndahet prej islamit. Nëse njeriu vepron këto atëherë largohet prej fesë të tauhidit me cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe gjithë pejgambert. Po feja e tauhidit e cila është e bazuar që adhurimet edhe veprat tona në mënyrë të pastër të kulluar t'ia drejtojmë vetëm Allahut subhanahu wa taala dhe duke pasu sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ajo që duhet ta dim këto është se shkaku që kanë humbur këta njerëz, po kanë janë largu për rrugës drejt, edhe çdo kusht tjetër i cili është ndiku prej tyre. Edhe kanë ndjek rrugën e tyre, pra gjithsej janë 3 shkaqe ose 3 arsye që i kanë përmend dietarët. E para është se ata kanë filluar mu bazu në disa prej fjalëve që janë transmetuar për pejgamberëve ose për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ose për tjerëve mirë, po që janë fjalë mutashabiha. Po na e dim që gjitha tekstet e fesë, pra të Kuranit dhe Sunetit të pejgamberit sa ndohen 2 lloje. Janë muhkeme që janë të qarta, edhe që flasin në temë direkt. Pra janë bazë e asaj çështje, asaj teme. Mirë, po ka dhe fjalë mutashabiha ose tekste mutashabiha, cilat nuk mund të kuptohen ndryshe veç se do kjo kthy bazës. Kështu që këta persona që kanë vepruar, ju largu për këtyre teksteve që janë të qarta, të dukshme, edhe ju ka vetëm as këtyre teksteve që janë të paqarta, ose që do thot leximi i tyre nuk ta jep ty meselën në formë të qartë, në momentin kur ti i lexon ato. Po ju ka pas këtyre teksteve që janë mutashabihe, të paqarta, edhe zëherë që kanë dëgjuar ndonjë tekst tillë ose ndonjë fjalë tillë ata e kanë marrë. Ju kapim edhe do thotë e kanë interpretuar sipas drejtimit tyre ose sipas rrugës në cilën janë ata i takojnë. Edhe pse do thotë realisht, do thonë kur studiohet edhe analizohet ai fjalë ose ai hadith ose ai tekst e kështu me radhë, aty nuk ka argument do thotë për interpretimin ose kuptimin që janë kanë dhënë ata. Kurse në anën tjetër, do në tekstet cilat janë të qarta, dukshme edhe që nuk ka kurrë pashësie rreth tyre, mirë po që e kundërshtojnë rrugën në cilën janë ata ose i kanë refuzuar, ka thonë nuk janë të sakta, ose ja kanë dhënë një lloj interpretimi për vetes tyre. Ka kuptimi i tyre është kjo apo jo, në bazë të rrugës cilën ose drejtimit që i kanë takuar.
Po kështu veprojnë gjithmonë pasuesit të kotës. Pa i ndjekin argumentet që janë mutashabiha, të paqarta dhe i braktisin argumentet që janë të qarta, pavarësisht domethënë janë argumente logjike apo argumente fetare. Edhe Allah subhanahu wa taala këto ka përmendur surën Ali Imran, edhe ka paralajmëruar për këta njerëz që kanë marrë të ardhmë pa umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka thonë: "Huwa alladhi anzala alayka al-kitaba minhu ayatun muhkamat, hunna ummul kitab." Allah subhanahu wa taala është ai i cili ta ka zbritur librin, e prej këtij libri, pra fjala është për Kur'an. Prej këtij libri thotë ka ajete që janë muhkamat, që janë të qarta. Ato janë thotë baza e librit, ummul kitab, baza e librit. Do të gjitha ajete tjera do ti kthejmë dhe ti referojmë të këtu ajete, nëse dëshirojmë i kuptu. E ngjajshëm është edhe me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do ka muhkamat, ka mutashabih. Pastaj thotë wa ukharu mutashabih, kurse ajete tjera në Kur'an janë mutashabihat. Pra që nuk flasin direkt në temë. Edhe nëse njeri ka vetë pas tyne, do thonë nuk e kupton çështjen e qartë. Prandaj thotë fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min. Ata që në zemrat e tyre kanë humbi, lajthitje, devijim. Thotë ata i ndjekin edhe kapën mas këtyre teksteve që janë të paqarta. Pse e bajnë thotë ibtigha el fitne, këse kërkojnë fitnën, sprovën. Çka është për qëllim që kërkojnë fitnën apo sprovën? Po përmes saj ata i sprovojnë pasuesit e tyre, ndjekësit e tyre. Thonë edhe na kemi argumente për Kur'anit për rrugën që jemi na. Edhe sjellën një ajet të tillë ose një hadith të tillë që është mutashabih, pra nuk është i qartë për temën që lën flet. Obtigha ta'wili dhe me qëllim që me interpretu ato pra sipas dëshirave ose sipas rrugës që i takojnë ata. Po kjo është qëllimi pse ata i marrin këto ajete të paqarta ose këto tekste të paqarta. Prandaj Allah subhanahu wa taala ka paralajmëruar për këta njerëz se këta vërtet kanë ardhur edhe kanë do thotë kanë ekzistuar të qysh ka paralajmëruar Allah subhanahu wa taala dhe pejgamberi sa në disa hadithe që kanë më ekzistuar në umetin e tij persona të tillë. Shkaku i dytë është se njerëz qysh sa më lart kanë filluar me transmetu lajme për pejgamberëve. Mirë po, realisht ato nuk janë të vërteta. Po janë gjëra që janë trillu, janë shpif për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E këto gjëra ose këto lajme ose këto fjalë i kanë shpif ose i kanë trillu adhurues të idhujve, ose adhurues të gjërave të tjera që i adhurojnë krahas Allahut subhanahu wa taala. Po çfarë mëdhëheqësit të vuprisat të kotës. Po qëllimi i tyre ka qenë që me ndihmu mëdhëhebin, po drejtimin cilën janë, rrugën cilën janë, me përkrah pra atë kotën e tyre. Edhe e vërteta është se gjitha ata argumentet cilat ata i transmetojnë në këtë temë, nuk mund ta gjesh një hadith vetëm i cili shkon deri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe që dietarët e hadithit, dietarët e shkencës së hadithit kanë pajtueshmëri që ai është i saktë. Në hadith këtij nuk mundesh me gjetë, vetëm një. Për kontrazi do thotë këtë ato hadithe që transmetohen në këtë temë, dietarët e shkencës së hadithit kanë pajtueshmëri se gjitha janë të shpifura. Po gjitha janë hadithe trilluara ose që shuan me uduat. Pra ata që i kanë trilluar dhe i kanë rraj, do thonë i kanë shpif, ose kanë bërë këto qëllimisht, që sa më lart për me deviju umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose dikush do thotë gabimisht duke besuar se të vërteta e ka përcjellë e ka transmetuar tjerëve. Për shembull, është një fjalë që ja adresojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë: "Law hassana ahadukum dhannahu fi hajarin lanafa'ahu Allahu bihi." Nëse dikush për njerëzve ka mendim të mirë për një guri, çfarë do qoftë ai guri, Allah i bën dobi për mes atij guri. Po çfarë fjale ose fjale e kotës se çfarë devijimi dhe humbje e madhe, do thotë dalaleti i madh është kjo që ja kanë atribu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është shpifje e qartë, është rënë e kulluar. Prandaj dietari i njohur Mula Ali Qari Allahu mëshiroft, kur e ka në libra al-mawdu'at, do thonë që janë hadithet e shpifura, e thotë që për këtë hadith Ibn Taymija ka thonë është mawdu', hadith i trillum. Ibn al-Qayyim ka thonë huwa min kalami ubad al-asnam alladhina yuhsinuna dhannahum bil ahjar.
Këtë hadith e kanë trillu dhe kanë shpif adhurust e idhujve, cilët kanë mendime të mira dhe pozitive për gur të ndryshëm, po cilët i adhurojnë krahas Allahut. Edhe Ibn Hajeri al-Asqalani Allahu mëshiroft ka thënë kjo hadith la asla lahum, nuk ka kurfar bazë në fenë Allahut subhanallahu. Kjo është vetëm një shembull se si ata kanë shpif për pejgamberin sa kanë trillu kësaj fjalë. Çështja e tretë është, siç e përmendëm Ibn Taymi Allahu mëshiroft, ose shkaku i tretë është janë disa gjëra të jashtëzakonshme që kanë ndodhur, e që ata i mendojnë si ose kanë besuar e mendojnë si mrekulli. Po që Allahu subhanahu wa taala ka dhënë disa njerëzve apo disa veneve të caktuara, disa do thotë vdekurve ose varrove ku janë varrosur disa njerëz saktum, edhe mendojnë që këto janë mrekulli që Allahu ka dërguar aty në për të treguar ose me vërtetu saktësinë edhe vërtetësinë e tyre. Po që janë sakt mirë, po gjitha këto janë çfarë shejul Islami janë loja e shejtanit. Po shejtani ka luajtur me këta njerëz këtë mënyrë. Sa i mundu më ashtu, çfarë përmend edhe Kaimi Allahu mëshiroft, edhe disa prej tregimeve që transmetohen ose përcillen mesin e njerëzve. Se si çfarë ka ndodhur me për shembull filon varrën ku njerëz të adhurojnë ose bojnë tavaf rreth tij. Për shembull filani ka shkuar dhe ka kërkuar ndihmë prej të vdekurit aty, edhe ai ka ndihmuar, pra ja ka larguar një vështirësi. Apo filani ka pasur nevojë diçka më plotësuar dhe ka drejtuar ti me lutje, ai ka plotësuar. Apo filani do thotë ka ndodhur në dëm, ka godit ndonjë fatkeqësi dhe ka shpresuar shumë të vdekurin, po i kanë marrë shpresat e ditë të vdekur dhe ai ja ka larguar ato. Do thotë kanë filluar të besojnë këtyre gjëra. Po kanë qysh njerëz kanë shpik si gjëra, kanë trilluar dhe kanë përhapur me shumicë mesin e njerëzve, njerëz kanë filluar vërtet të besojnë që ato janë duke ndodhur. Edhe siç dihet, shpirti i njeriu i don shumë është i lidhur për faktin që dikush më ia largon një fatkeqësi ose një dëm që e ka godit, një vështirësi. Prandaj në momentin që dëgjon se po ndodh një gjë e tillë në një vend caktuar, ai shkon edhe i drejtohet asaj ose do thotë e lidh zemrën e tij për asaj gjë ose për atë personi ose për atë vend të caktuar me kështu me radhë. Ibn Kayyim Allahu mëshiroft e shpjegon këto se si arrin shejtani gradualisht me dëbërtuar në zemrat e këtyre njerëzve. Pra hap pas hapi i bën thirrje, i bën davet pra në atë kotësinë dhe dalaletën e tij dhe i dërgon drejt shirkut. Thot mas pari dikuj për njerëzve ja bën se gjë të bukur ose të mirë që mu lut të varri i dikuj. Jo me lut në vdekurën, veç se të shka dhe lutë të varri i dikuj. Nga se nëse lutësh të varri i ti, ai është vënë i bereqetshëm, ai është vënë i bekuar. Edhe lutja pranohet më shumë se sa kur lutesh në shtëpi apo në xhami. Edhe lutja te ai varr pranohet më shumë se sa kur lutesh për shembull në pjesën e tretë natës, kohën e syfyrit e kështu me radhë. Kur kjo çështje zë vend në zemrën e tina, atë shejtani e zhvendos edhe e kalon në nivel tjetër. Edhe thotë që tash lutë Allahun përmes tina. Pra kur të lutë Allahun subhanahu wa taala, lutë duke u betuar në emrin e tina. Po duke thonë pash filanin ma prano këtë lutje. Kjo pati shumë do thotë është nivel ma i nalti devijimit, edhe do thotë është ma afër shirkut se sa e para. Edhe pse gjitha këto janë rrugë që çojnë shirk edhe gjitha i kanë ndaluar ose i ka bllokuar pejgamberi sa që e kena shpjeguar gjatë derisa tonë. Dhe kur kjo gjë zë vend në zemrën e tina, pra ai fillon me lut Allahun duke u betuar në emrin e tina. Pash filan ose për hir të filanit ose për shkak pozitës që e ka filanet e ti, do thotë ma plotëso këtë dëshirë ose ma plotëso këtë nevojë kështu me radhë. Edhe do thotë shejtani këto zbukuron zemrën e tij duke thonë që në këtë mënyrë ti e madhron më shumë ose respekton më shumë atë vdekurin, atë besimtarin e devotshëm që është i varrosur atë kështu me radhë. Atëherë shejtani do thotë kalon në nivelin tjetër. Do thotë ka arrit suksesin, do thonë kaloi klasën e dytë ose nivelin e dytë. Kalon në nivelin tjetër e thotë që lutet direkt këtë personin. Lutet direkt nga se kjo ka është person me pozit. Ka pozit nalt te Allah subhanahu wa taala, dhe përderisa Allah ka dhënë pozit nalt, atëherë ky ka mundësi më u përgjigj lutjes tonë. Lutet direkt krahas Allahut subhanahu wa taala. Edhe ai i plotson duat, lutjet tua, do thotë dëshirat e tua kështu me radhë.
Pasi që e kalon edhe këtë nivel, shkon në nivelin tjetër që do thot ai më atë vend veç e merr është ndron si idhull, ku qëndron me përnderim, me madhërim edhe me respekt. Edhe fillon do thot atë me ndez qirin apo me mbulu me mbulesa të shrejta. Pastaj vazhdon do thot ndërton xhamia, do thot faltore, vend ku e adhuron të vdekur aty. Do i bën sejdë, bën tavaf rreth varrit. Fillon me do thot me puth ndërtesën që është aty ndërtuar çat faltorën, do thot me prek, mu fërku për to, me kërku bereqet, madje bajnë edhe haxh. Që shikojnë apo në disa vende të muslimanëve që shkojnë edhe bajnë haxh, bile thonë haxhin ato vende në ato varret është më parësor se sa haxhet e Çabja. Fillojnë mu zotun në emërtyre me therr kurban e kështu me radhë. Prandaj pra muslimani ka për obligim që me pas kujdes prej shejtanit edhe prej ushtarëve të shejtanit, prej njerëzve dhe prej gjinëve. Ka se gjithë këta do thotë ja zbukurojnë të kotën, edhe gradualisht hap pas hapi e dërgojnë deri devimit dhe drejt shirkut. E kjo arrihet duke i përmbajt rrugës së besimtarëve, rrugës së atyre që e adhurojnë Allah subhanahu wa taala, pra veprat e adhurimet e tyre i bojnë sinqerisht vetëm për Allah subhanahu wa taala, për askën tjetër. Edhe në gjithë këtë fe ose në gjitha këto adhurime pasojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e Allahu na mëson me qenë pi pasuesve të tij, edhe mi përmbajt sunetet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Allahu dhe më mirë. Allahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.